thoni që nga kjo marrëveshje nuk meriton të duhet turkitet. Asnjëra nga palët që janë nënshkruan atë. Pse? Jo. Nuk mund të duhet turkitet në ideja ime të njëjtë personazhe dy herë për të njëjtën marrëveshje. Sepse mua më duket dhe ne po mundohemi të gjejmë emrin dhe Zili është në drejtën e vetë të vë një emër ngjarjes që ka ndodhur. Ngjarja që ka ndodhur është e mirë, më thënë, sepse krijon një, po themi, krijon të pak një shtensionim. Nëse do të gjeja një emër, të vijë një emër do ishte arm pushim. Është arm pushim, është një detant e një lufte idiote dhe të kotë, e cila nuk ka vazhduar prej një viti, po ka vazhduar, është vazhdim i pas marrëveshjes dhe pas zgjedhjeve të 2017-s. Ne jemi në luftë që pas asaj marrëveshje dhe këtu më kaplon skepticizmi im. A do të kemi një luftë tjetër për të përdorë pak edhe atë që tha zoti Patozi, që apo ulen për çfarë, për të marrë vesh, për të ruajtur gjërat siç janë apo për ndryshuar gjërat. Marrëveshja 2017-s, un jam një nga ata që e kam duar trokitur dhe e kam quajtur benigne dhe të mirë. Çfarë, ku na solli? Na solli këtu. Apo jo. Dhe dyshimi im është atë se duhet analizuar pse. E kemi bërë gjithë analiza, le të më lërë të analizoj këtë ngjarje dhe pastaj i futem historisë, po kronika e asaj që ka ndodhur dje dhe vazhdon edhe sot është një arm pushimi i çuditshëm. Nuk dua ta quaj fitore se me thënë drejtën që nga 44-a këtej kemi shkuar nga fitorja në fitore, po vetëm disa kanë qenë të fituarit. Dhe të fituarit në këtë rast duket se janë dy personazhe. Edhe 2017-s edhe të kësaj, dhe quhen Rama dhe Basha. Dhe a do të jetë edhe kjo fitorja që duan ta duar trokasin? Duan ta duar trokasin disa. Edhe Kremalli është në ndryshe nga 2017. Në 2017 mos harrojmë që Kremalli, Vasili, Meta ishin në pozicion krejt tjetër. Po përdor dy emra jo për shpërfillur zonjën Kremalli, po edhe për një lloj lehtësie komunikimi. Marrëpushimi ishte i çuditshëm, ishte një ato lloj marrëveshjes, po themi rrufe në qiell të pasur. Ka qenë paraprgatitur sigurisht, askush nuk është në iluzionin se s'ka qenë një marrëveshje që gatuhet prej muajsh, në zyra, në dhoma, nuk e di, në prapa skenë, etj. Nuk ka fakti që ndodhi aq papritur, dolën, u takuan, u thirrën kamerat, ata firmosën, tre firmosën, njëra jo, u çu. Pra ishte e çuditshme, jam dakord me ju. Ishte e çuditshme, e papritur për ju. Jam papritur për publikun. Për publikun, ne po flasim, ne po ndërmjetësojmë, ne po ndërmjetësojmë në emër të publikut. Se ne deri diku diçka kishim nuatur, thjesht me thënë vërtetën, Luan, prisim formën, nëse forma do ishte diçka më ndryshe. Rezultoi që forma ishte prapë e njëjtë. Si çdo marrëveshje tjetër që është bërë në Shqipëri. Varet nga fshehtë, marrëveshje prapa policave, marrëveshje jo transparente. Varet nga këndvështrimi. Si është ndryshimi vetëm kësaj radhe, me thënë vërtetën, është në këtë marrëveshje jo transparente ishte pjesë e LSI-ja, ndryshe nga ajo 2017. Në 2017 ju ishit jashtë kësaj marrëveshje. Sepse sot, mfal Alfred që të ndërpres, sot po flasim për marrëveshje. Po, ky është ndryshimi. Sot po flasim për transparencë, nuk është se ka. Sot po flasim për marrëveshje politike, institucionale midis kuvendit, majorancës pra dhe opozitës. Nuk po flasim për marrëveshje ku ende nuk ka asgjë të shkruar, siç që ajo Lul Basha Rama. Po. Më kishte të shkruar edhe po. Nuk e di. Jo, ju mund mos që këtë pëlqyer atëherë, po do kishte. Nuk e di. Kishte të pra është ndryshim. Nuk e di. Tani ajo nuk vojti për çështje teknike. Kjo marrëveshje se ajo vojti se nuk pati seriozitet nga ana e Edi Ramës për të qëndruar marrëveshjes. Jo, ajo vojti se të dy palët bënë një pazar të shpifur. Bën të dy një pazar të shpifur, i cili prodhoi. Jo se nuk e kam ne të ndërpres ditë që flet. Bisedash, po gjithë ideja. Se ishte pazar, po fundoi në luftë. Cila është garancia Luan? Se arsye të bësh pazar me kundërshtar. Cila është garancia, ju thatë, marrëveshja e 2017 u prish për shkak të jo seriozitetit të Tiranës. Dhe cila